Përshëndetje, në këtë video do të shohim se si të filtrojmë të dhënat nga tabelat që kemi në Excel. Fillimisht do të na duhet që të ndërtojmë tabelën në Excel dhe të vendosim disa të dhëna. Do të ruajmë në tabelë të dhëna për nxënësit si ID-a, emri, mbiemri, atësia, mamësia, gjinia dhe mesatarja. Plotësoni rreshtat e tabelës me disa të dhëna sipas dëshirës. Pasi ta keni plotësuar tabelën, atëherë është koha që të përdorim disa filtra për të marrë vetëm ato rreshtat e tabelës sipas kritereve të përcaktuara. Për ta bërë këtë gjë, fillimisht selektoni të gjithë tabelën, klikoni tek Home Format as Table, klikoni My Table has Headers dhe klikoni OK. Pasi e keni formatuar, ju mund të shkoni tek trekëndçat e vegjël të secilës kolon dhe të klikoni mbi të. Në momentin që klikoni, ju keni mundësi të bëni sort, pra të rendisni të dhënat, ose keni mundësi që të përdorni filtra, duke përdorur checkboxet që janë të afishuara këtu më poshtë. Por, imagjinoni nëse do të kishim akoma dhe më shumë rreshta me të dhëna, sa e vështirë do të ishte. Për këtë arsye, le të përdorim text filters. Duke qenë se mbi emri ose kolona në të cilën ne e klikuam trekëndçin ka të bëjë me mbi emra dhe ka përmbajtje tekst, atëherë edhe filtra do të jenë të tipit tekst. Mund të përdorni disa prej këtyre funksioneve të gatshme për të filtruar të dhënat tuaja, si për shembull equals, e cila bën të mundur krahasimin e dy vlerave nëse janë të njëjta, does not equal që bën të kundërtën e saj, begins with nëse kjo vlerë e tabelës fillon me një shkronjë të caktuar, apo ends with mbaron me një shkronjë të caktuar, apo contains, që do thotë përmban një vlerë të caktuar, does not contain që bën të kundërtën dhe filtra të vendosura nga vetë ne. Le të provojmë fillimisht filtrin begins with. Klikojmë në të dhe tek dritarja që sapo u hap, ju keni mundësi që të vendosni kriterin tuaj për mbiemrin. Tek hapësira boshe, vendosni begins with some. Klikoni OK dhe siç shikoni, tashmë tek tabela u reduktuan të gjitha rreshtat dhe ngelën vetëm ato rreshta ku mbiemri fillon me shkronjën S. Për të ruajtur tashmë këto të dhëna të filtruara, mund të përdorim mënyra nga më të ndryshmet. Njëra nga ato është duke krijuar një sheet të ri, duke klikuar tek ikona e plusit e cila gjendet në shiritin e fundëm të faqes të Excelit, klikoni dhe do të krijohet një sheet i ri ose një faqe e re e Excelit. Pra në të njëjtin dokument të Excelit ju keni dy faqe, sheet 1 dhe sheet 2. Nga sheet 1, selektojni të gjitha të dhënat që ju kanë nxjerrë filtri, bëni copy dhe më pas shkoni tek sheet 2 dhe bëni paste. Ja ku keni tashmë të dhënat. Vendosni një emër sheet 2 duke klikuar me të djathtë e mausit, bëni rename, emri fillon me S. Pas kësaj, shkoni përsëri tek sheet 1 ku keni të dhënat kryesore dhe për ta kthyer tabelën në gjendjen fillestare me të gjitha të dhënat, mjafton që të shkoni tek mbiemri, tek trekëndçi i vogël në të djathtë dhe të bëni select all. Klikoni OK dhe të dhënat u kthyen përsëri. Le të aplikojmë një filtr tjetër, këtë herë për mesataren. Klikojmë te trekëndçi mesatares. Tashmë kemi number filters, për arsye se të dhënat që përmban kjo kolona jon janë numra. Këtu keni përsëri disa nga funksionet e gatshme që u mundsojnë filtrimet, si për shembull greater than, që do të thotë një numër më e madhe se, greater than or equal to, pra i krahason nëse është më e madhe apo e barabartë, më e vogël apo e barabartë, between pra ndërmjet dy vlerave të caktuara, sipër mesatares apo poshtë mesatares e të tjerë. Përzgjedhni njërin nga filtrat që të dëshironi, për shembull less than, po zgjedhni filtr për të gjetur të gjitha rreshtat e tabelës ku mesatarja është më e vogël se sa nota 8. Klikoj OK dhe ja ku më dolën të gjitha të dhënat e tabelës të filtruara ku mesatarja është më e vogël se sa 8. Asnjë mesatare këtyre të dhënave nuk është më e madhe se sa vlera që unë përcaktova tek filtri. Përsëri selektojni të dhënat që nxorri filtri, bëni copy dhe ruajini në një sheet të ri, duke bërë paste dhe duke e vendosur përsëri emrin e tij me rename, mesatarja më e vogël se sa 8.